Kam 20 lopë qumështore. Dhe i përballoj me gruan të dy. Marr toka me qira. Kam marrë 17 hektar tokë me qira. Këto do të na marrin me këto kullota. Një pjesë e kësaj kullote është e gjyshërve të mi. E ke me tapi? E kam me kartën e vjetër. Me kartën e vjetër. Po pra tapin e tapi, vjetër. ato janë tapi se... Tapin e vjetër. Ne s'kemi për këto që na ka dhënë. Tapin e reja, S'kemi. neve 70% e fshatit nuk i ka firmosur sepse këtu kanë bërë vendosje dhe mbivendosje nga 3-4 herë. Se si i sillnin këto tapit, i shpinin atje, i sillnin këtu. Orte tapi të para 44-ës. Tapit e 44 i kemi. Ato janë tapit më origjinale Ato i që... kemi. Është vendi quajtur Piles, kanë qenë edhe stallat. Po, Janë Thullua dhe ne stallat. Tani këto stalla a ti kanë dhënë, a s'ti Jo, kanë dhënë? nuk mi kanë dhënë. Po pse s'ti dhanë? Nuk ti kanë dhënë se këto u ndanë me 7500, nuk janë, ajo pjesë nuk është ndarë, e kemi lënë për kullot për fshatin. Ore pse s'ta dhanë ty? Po nuk kështu u nda me E lanë për 7501. fshatin. Edhe e lanë për fshatin. E kullot. Kullot. Edhe ta morën tani. Edhe tani do ta marrin ta bëjnë panel diellore. Tokën tonë ta marrin, ne e kemi për veten tonë. Pra ta mori Enver Hoxha, ta morën dhe këta? Këta një në një kategori janë. zotëri. Në 46 të gjithë që ne Në një kategori janë. Prandaj i bëjmë thirrje kryeministrit, Ande nga krye, nga kamera. kryetarit bashkisë, Po, çfarë do i thuash? që toka në tona që janë për kullotë nuk mund të ziren për panele diellore, se ky popull do ushqehet me qumësht bio, jo me qumësht pluhur.